Kisha në kala të Shkupit, kryqi në Butel, protestat organizuara gjatë ditës së premte pas faljes së namazit të xhumas, janë keq përdorur për qëllime politike. Si rjedhoje këtyre ngjarjeve, Instituti ZIP organizon një konferencë në të cilën i bëri bashk Hoxhën dhe Priftin. Fexhri Selami nga ky institut theksoi se të gjitha rjedhat negative në shoqëri kanë ardhur si shkak i politikës. Është politika ajo e cila i ka implikuar gjitha këto rjedha negative në shoqërinë tonë, sidomos në 90 vitet e fundit. Unë besoj që një shpresë e re në horizont po paraqitet edhe janë të balansuara tani me këto inate. Është politika ajo e cila e ka nxit, domethënë qasjen e atill të qytetarëve përmes mas medjave të kontroluara. Është një diçka e cila ka mbaruar tani më dhe ne si shoqëri civile e kemi rolin bartës në këtë drejtim që qytetarëve të sjellim në vëmendje atë cila është objektive. Fatmir Zaimi, përfaqësuesi i Bashkisë Fetare Islame në Maqedoni, tha se do të jenë gjithmonë të gatshëm që të ndihmojnë në rritjen e tolerancës ndërfetare. Si çdo herë Bashkia Islame në Republikën e Maqedonisë i ka përkrahur këto projekte, sidomos kur është në pyetje toleranca fetare dhe marrëdhëniet ndër religjioze. Prifti ndërkaq shpreu faleminderim deri te Bashkia Fetare Islame, që ka pranuar që të jenë pjesë e këtij projekti. Ai tha se kanë pasur vizita të ndërsjella në objektet fetare dhe shpreson në ngritjen e tolerancës ndërfetare në vend. Po kreto ashtu që posetuam në objektet e këto objekte. Përveç asaj që i vizituam objektet, gjithashtu kishim edhe disa biseda të dobishme ndërmjet nesh, të cilat më tutje besojmë se do të kontribuojnë për afrimin së më të madh të dyja komuniteteve fetare, por edhe më gjerë. Sipas sociologut Ali Pajaziti, vlerë e shoqërisë është multikulturalizmi dhe se sipas tij duhet të punohet në këtë drejtim. E keni fenomenin e të ashtu quajturit multikulturalizmi i çajrit ose çajrski multikulturalizam. Pra ku edhe maqedonësit edhe shqiptarët dikur, pra kanë qenë fqinj, kanë jetuar në bazë asaj që quhet komshu kapixhik ose fqiu dhe komshu i kapixhikut. Pra xhamia dhe kisha, Sultan Murati dhe Sveti Spasi, tambura dhe qiftelia, qarshia e Shkupit është një shembul tipik ku i gjeni të gjithë qytetarët e Maqedonisë. Për fat të keq, disa projekte artificiale që janë bërë si Shkupi 2014 kanë qenë një atentat ndaj bashkëtesës dhe koegzistencës. Projekti Imami ose Prifti, cili do që të jetë vetëm në rolin e paqes le të jetë, kishte për qëllim përforcimin e paqes në shoqëri, rivendosjen e relacioneve të mira në mes të imamëve dhe priftërinjve, riadresim të rolit të tyre në jetën publike, si dhe përçim të drejtë të mesazheve në ritet fetare, siç janë namazet dhe liturgjitë. Projekti është financuar nga Civica Mobilitas. Komuna shkonisë